Berisha sulmon ashpër Yuri Kim, ka arrogancë të tepruar. Ish kryeministri Sali Berisha ka qenë ashpër me Yuri Kim. Berisha tha se ndonë sa i kërkoj ambasadores që të kërkon të fali shqiptarve, ajo nuk e bëri pasi ka arrogancë të tepruar. E konsideroj më të rëndësishmen, përgjigja që unë i dhash asaj për barin. Mund ta plotësoj, zonja e cila vjen nga një vend i madh i lirisë dhe përfaqëson vendin e lirisë. Përdori citatet e Enver Hoxhës për të fyer shqiptarët, përdori barin. Atyre që u kujtohet Enver Hoxha u thoshte shqiptarve që barë do të ham dhe Amerikanve nuk do t'i nështrohemi. Që një diplomate përfaqësuese një vendi që kontriboj të përmbyste komunizmin të citoj Enver Hoxhën, ajo o ka qënë antare grupeve leniste dhe ka studuar Enver Hoxhën, ose pastaj është keq këshiluar. Por ndaj kësaj deklarate unë i kam kërkuar asaj që t'u kërkoj ndjes shqiptarve për një fyrje të tillë. Për ndryshe jashtë normave të mia, i kam sugjeruar të mbaj barin për vete. Këto i kam deklaruar në atë kohë. Ky insert i cili kishte marrë një përgjigje në dhjetor në konferencë shtypi i kam kërkuar të kërkoj ndjesë publike shqiptarve. Nuk e bëri se arroganca nuk është virtyt, dhe kur bën një fyerje kolektive, njeriu edhe ndaj një fyerje individuale duhet të kërkoj ndjesë, por ndaj një fyerje kolektive vetëm një arrogancë pa përmbajtur të pengon të kërkosh ndjesë. Nuk e kam armike, tha ish kryeministri. I prerë ish kryeministri tha se nuk ka kërkuar asnjë takim me ambasadoren dhe se